Në prag të festës së 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë, kreu i Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet Shpëtim Idrizi u bën thirrje shqiptarëve që të luftojnë për bashkimin e kombit. PDU, Shoqata Çamëria dhe Klubi Patriotëve të Rinj e konsideruan skenë krimi Traktatin e Londrës mbajtur në 1913-ën, që i ndau shqiptarët në 5 shtete. Jam këtu sot për të bërë thirrje të gjithë shqiptarëve, kudo që ndodhen, që të bëjnë thirrje detyrimet të tyre kushtetuese, që të gjithë bashkë ne të luftojmë për bashkim kombëtar, që të gjithë shqiptarët të jenë bashkë aty ku i ka vënë Zoti. Dhe herë, në emër të PDU-s, Shoqatës Çamëria, Klubit Patriotëve të Rinj, ju uroj të gjithë shqiptarëve 100 vjetorin e pavarësisë dhe të luftojmë bashkë për bashkim kombëtar. Në këtë ngjarje të madhe për kombin shqiptar, PDU ka vendosur të zbukurojë një pjesë të kryeqytetit duke vendosur flamurin në rrugë. Kreu i PDU-s u bëri thirrje shqiptarëve që të organizohen me këtë rast, duke vendosur flamurin shqiptar në balkonet e shtëpive të tyre.